Nuk njëri shkon... sepse marrëdhënia do investim, do angazhim, nuk është gjë lehtë, do tolerancë dhe duhet dhe ti duhet të mendosh në veten e tretë. Ti nuk duhet të mendosh vetëm në veten e parë. Domethënë, jam unë, nuk mendon, duhet të mendosh është edhe kjo me mua apo është edhe ai me mua. Çdo gjë do ta bësh në plan dysh. Dhe kjo të bën që ti nuk duhet të jesh egoist. Mund të jam dakord me këtë, po shikoj se dashuria është një shprehje që thotë është të parit jetës nga dy perspektiva të ndryshme. E kupton? Në qoftë se mundesh ta shohësh nga dy perspektiva të ndryshme, atëherë jep dashuri në një farë forme, se po bëjmë shumë filozofik këtu. Po pra, zbrit e pak, s'po të kapim. Po, nuk bie dakord me këtë faktin që thotë sot ka më shumë mundësi. Krejt e kundërt është e vërtetë, sot ka më pak mundësi. Po ku e ke jetuar ti ore zart të shkuara? Po ku ke pas mundësi ti atë të dilje që po të bëje ti të shkuar me sa gota të doje ore zart? Ku e ke jetuar të shkuara? Po tamam, ku e kishe ti mundësinë të dilje me sa gota të doje ti? Ku do të dilje vajzave? Po dalë ti duhet të rrie një vit ta ndiqje një herë, ta ndiqje nga puna nga shkolla. Dhe pastaj sa të dilje me tjetrën ti. Ndoshta e kanë. Ashtu, po dalën ai çik, dalën ai. Shikoj unë artikulimin ndoqi. Tani një vit e ndjek në Instagram. Tani e ndjek në Instagram. Ta respektojmë dhe pakicën në këtë panel. Porez. Unë zakonisht kam një rrjedh logjike, ndaj nuk e dallon dot çime fjalën e parë atë. Kupton? Ideja është e tillë. Dikur ti bëhesh pjesë e një procesi dhe atë që po kërkoni ju sot, angazhimi, e kishe më të madh dikur. Pra, qoftë burri, qoftë gruaja do angazhoheshin më shumë për të arritur diku. Dhe vetë angazhimi pethos stendali, se them unë, e bën atë formën e kristalizimit të dashurisë. Sot që flasim ne ka dy variabla të ndryshme. E para, nuk është se njerëzit angazhohen, pra tipikisht angazhim po kërkohet nga njerëzit për kushtim të mëshme procesin e tij aty. Pse nuk angazhohen? Pse? Ja, ja ta them, edhe sot vim te kanali i dytë që ti thua të gjen në Instagram ajo se ta gjen numrin. Fakti që ka gjen në Instagram, të ka gjen numrin, nuk do thotë se ka gjen asgjë. Ky është komplet. Pse? Sepse ne jemi një shoqëri fasad dhe gjithë bota është fasad. Ja, vim në atë paradigmën e dytë që Instagrami, nëse në botën e zhvilluar është instrument marketingu, te ne është instrument mbesërie. Pra është gabim që ti të njohësh dikën në Instagram apo Facebook. Po nuk po them unë që është mirë ta njohësh në Instagram, Rezart. Mirë, po jesh po them që çfarë kanë ndryshuar. Jo, është ka evoluar. Po s'është thënë që nuk është thënë që ti të ketë prek në Instagram. Ti prek tani njerëz. Po në Instagram kanë lindur dashurit. Po nuk po them që pasi të martohesh në Instagram. Po them që tani ti njerëz ti ke më të prekshëm. Po ti është dikush tjetër që je në Instagram. E vërtetë lin dashuria. Virtualisht o Rez virtual. Po them virtualisht o profesor. Po këtu po them dhe unë gjatë profesor. Je një pëlqim tak edhe po them. I dhe sinjalin është ideja. Nuk ka nevojë të shkosh deri poshtë balkonit i këndosh. Pikërisht të po them. Ishte ka gjeta e shumë bukur. Ata ishin shumë të bukura. Ishim sinqerta me emocione, nuk u vdi. Po jo kjo e sot shmi ja, një sekundë, Engji, sepse në qoftë se flasim neve, ty të ndërpritet, të ndërhyn edhe të ndërpritet zëri. Duhet mbajmë qetësi absolute që dëgjohesh. Po. Që ta mbaroj. Prekja virtuale nuk është prekje dhe në kohët që ne jemi sot ka një problem të madh kulturor, sepse ti e quan individualizëm, po nuk e quaj individualizëm atë lloj sjellje. Unë e quaj debilizëm masiv të shoqërisë dhe krizë të roleve. Sot femrat janë bërë si burrat, burrat janë bërë si femrat, nëse e ke bërë dhe ka shumë gabim. Jo, unë nuk dua të bëj ndarje gjinish fare. Pse, Orezi, pse se është një çik. Po dalë pra ta bëj. Na fut në debate të thella gjinore, po në diskutime ke. Jo, Rezarti, jo. Po më bëj unë mos e bëj ti marr për sigurt. Po dakor ashtu. Jo, jo. Ide, ide. Do shpjegosh. Ça ndodh? Për këtë po bëj, po shikoj. Ça ndodh? Ka ndryshuar roli ku deri diku femrat bëjnë interesante dhe sot e bëjnë meshkujt interesant.